60 dit ka zgjatur procesin da ish krye ministri dhe presidentit Sali Berisha, duke njësur me mas sigurie me liri detyrim paracitje, e blokim pasaporte, dhe në autorizimin e parlamentit që ndajti mund të aplikohet edhe arrestimi. Pas ditën e sështunës më 21. etorë 2023, teksa sa priste e bashkortën e ti të vinde nga Gjermania dhe ndri ish kriminisi sa liberisha Jamarber Maltezi, do të, të arestoj në aeroportin në Tereza në Rinës. Publikisht, në mandat arrestin e Maltezi që ndronët edhe masa ndaj vjerit të ti, Zotit Berisha dhe ortaku të Maltezi në dërtuesit Zotit Fatmir Bektashi. E tekst të ndaj Maltezi dhe Bektashi të masa e sigurisu e ekzekutua, spak dhe gjukata e posaqme nuk mund të të ekzekutonin masën ndaj sali Berishës. Këto janë pamit se si kadro oficer policie të veshur civil e shoqerojnë Maltezi në dhe tek një furgon në shesh parkimin e aeroportit në Rinas brëmin e 21 detorit 2023. Kjo arrestim ishte urdhëruar nga gjukata e posaqme e cila me 16 detor administroj një këkes të spak për zaktimin e masës së siguris. Zoti Berisha e ka denoncuar vendimin dhe procesin si politik e po ashtu antikushtetues. A i ka deklaruar së është i gashëm të përbalet me dresin, por së pari duhet gjukata ta në uloj shkeljen. Urdhëroni dhe ju, si luftar një rije, ti dalim zot sot Shqipëris nuk është qeshtja e një individi është qeshtja që do kjuetari Ky pretendim u materializua në dyër dhe gjukatës së posaqme nga avokatët së konmengjezi dhe Gens Gjokutaj që ka soli shtyrien me 24 orë të seancës me datën 24 të torë Kur gjithë ishte planifikuar të niste në orën 14.30 të datës 25 setor, dy avokatët kërkuan nga gjukata që kjo qështje të dërgohet në kushtet të ese. Gjyshtarja Irena Gjoka ka refuzuar këtë kërkes, duke vazhduar se ansen, por këtë herë, jo me avokatët më dhe gjokutaj, pasi ata ishin larguar, por me avokatin e saktuar kryesisht, shtetasin Artan Simoni. Edhe apeli i gjukatës së posaqme refuzoi kërkesin e Berishës dhe avokatve të ti për heqin e masës duke lënë në fuqi që ka ishte vendosur në shkallën e parë. Ky vendimi apelit u shpad me datën 21 nëntorë. Aktualisht kjo qështje ndodhë në gjukatën e lartë ku në përmjet në brojtjes Zoti Berisha ka bërë rekurs. Nuk mungoj edhe një trokitje në dyre dhe gjukatës kushtetuese, por jo nga Zoti Berisha, ankimimi për konfliktin e kompetences e depozituan deputetit e rrithem e limit. Ata kërkuan që procesin dhe berishës dhe ekzekutimi qdo maset të pezullohej, derisa të shprej përfundimisht kjo gjykat. Grupi deputetve ka parashtruar se ndaj deputetit Sali Berisha janë vendosur dy masa shtrënguese personale, detyrim për paracitje dhe ndalimi daljes si ja shtetit. Pa u kërkuar më par autorizimi kuvëndit, si që parë autorizimin e Kuvendit siç parashikohet nga Neni 73.2 i Kushtetutës, në këtë mënyrë vendimet gjyqsore për vendosjen e këtyre masave kanë krijuar një mosmarrëveshje kompetencash midis organit të Kuvendit nga njëra anë dhe organeve të SPAK dhe GJKO nga ana tjetër. Prandaj për shkak se lind nevojaja interpretimit të Nenit 73.2 të Kushtetutës, grupi i deputetëve ka pretenduar edhe se këto masa janë marrë në kundërshtim me Kushtetutën, për rrethoi kanë kërkuar pezullimin e tyre. Ata gjithashtu kanë parashtruar se si subjekti pak kushtëzuar nuk kanë detyrimin për të provuar para gjukatës lidhjen me zve ligjore që kryen dhe qështjes kushtetuese të ngritur. Por kjo interpretim nuk u mundësua nga gjukata kushtetuese më argumentin se anë kuesit do të legjithimi o hëshin me një interes të tyre të drejt për drejt, si pas kushtetueses, ankimin kishtet të drejta bënde parlamenti, gjukata ose vetë Zoti Berisha pasi të kishtë e zauruar të gjitha shkallet e gjyqësorit. Për rjedoj, kërkusi, grupi deputetve nuk legjitimohet ti drejtohet gjukatës pasi referuar mos marveshe së pretenduar të kompetencave, a i nuk është subjekt në konflikt, pra nuk rezulton të jetë marrë në do një kompetencë, apo të jetë sënuar drejt për drejt nga në do një kompetencë. Grupi i një të pesës të deputetve parvarësësirë është pjesë e ushtrimit të veprimtarisë legjislative të kuvendit, nuk nën në kupton që është subjekti kushtetudës për të cilin bën fjal në eni 73, pika 2 kushtetudës pra i nuk mund të veproj në emër dhe në tagrat e kuvendit. Për këto arsye, mledhe e gjyshtarve vendosi, moskalimin e qështjes për shqyrtim në sansë plenare, da i të kërkusit dhe kërkesa për pezullimin e masave të sigurimit nuk mund të shqyrtojë në themelin e tyre. Ky vendim u njëftua publikut pakor për para se parlamenti të vëndonte me 21 djetor 2023. Përdonjen autorizimit nga kuvëndi për arestimin e qenë lirisë të deputetit Sali Berisha në përmezë vëndësimit të masës të sigurimit.